الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن سلك طريقهم واقتدى بهديهم إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأضل الشرك والمشركين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. فلندرم الله تبارك وتعالى كريوسن تون دت جوسيس فرنزوسن تون دت جدجاي جد كريسة. الله نسيدي اشتا دسكش تازجا ذا دتيت ذا دت بيت تازجا مشتي باري ذا امرامي تبارك وتعالى بسم الله تون تباميت ذا بسلوت عز وجل درسا كريتي تير تيان متل ميتا ذا من منقسي. Pastaj dim salavat pejgamberit sallallahu alaihi wasallam mbi atë burr të madh të njerëzimit, mësuesin dhe shpëtuesin e njerëzimit, nëpërmjet të cilit Allahu i madhrum e nxjerrë njerëzimin nga humnera, nga e errësirë me qitin e dritën e nurin. Dhe pa pikë dyshimi nuk ka kush i cili e ndjek dhe kërkon rrugë dhe shpëtim jashtë rrugës e ati burrë të madhë, i që nuk do të jetë prej të shkatëruarve me emrin Allahut Azza wa Jalla. Paqja dhe shpëtimi Zotit qoftë mbi të dhe mbi shokët e ti dhe mbi të gjithë ata të cilët shkojnë rrugës e tyre deri në ditën e gjykimit. Pastaj të nderuar vëllezër, jemi duke folur edhe me të për shenjat e vogla të kiametit, dhe ne jemi veç në to të thëlluar në ato shumë, në ato shenja, apo në shumë prej atyre shenjave, duke i përjetuar ato. Dhe kemi ardhë radhazit deri të një prej shenjave të cilat jemi duke parë. Pas atyre që i cekëm disa, si që është alkoholi dhe prostitucioni që janë shumë të përhapura tek njerëzit, po dhe të muslimënt, prej shenjave që ka cikë pejgamberi alayhi salatu wa salam që do të ndodhin, është edhe vrasja shumët, gjakderdhja e madhe, më derdh gjak, natyresh gjaku, është i shtrejt, është shumë i shtrejt. Mirë po ja që njerëzit nga njëherë bëjnë gjakun e lirë, shumë të lirë, derdhin gjak, dhe nuk llogarisin ndonjë pasojë të madhe, duke mos e nëmruë farvlefte atij gjaku që e derdhe. Mbyte njerëzit, shtohet vrasja. Ka thënë pejgamberi alayhi salatu wassalam, la taqum sa'atu hatta yakthuru al-harju. Nuk do të bëhet kiameti përderisa të shtohet, të shumohet harj. Ka thënë çka është ajo, Rasulullah, kjo është prehje persiane. Ka thonë, el katlu mbytja, me mbyt shumë, mbytjet madhe. Dhe ka thonë, alehi salatu o selam, para se më bëk jameti, shtohet mbytja. Ata ka thonë, ja Resulullah, shtohet mbytja më shumë se sa, që jemi duke parë ne, sepse ka qenë kohë luftra, kohë luftën këtë pejgamberi, dhe natyrisht në për lufta vritën dhe mbytën njerëzit. Pra, vdesin më shumë se sa që janë duke vdekur tash. Thot pejgamberi alayhi salatu wa salam, po vdesin më shumë, mbytën më shumë, dhe nuk është vetëm qëllimi që njerëzit i mbytën më shrek që shenë ju duke i luftuar, por e vrajnë njani tjetërin, pra dhe muslimant e vrajnë njani tjetërin. Kërë kanë dëgju këtë thanje, sahabë kanë thanë, ja Rasulullah, në atë kohë, kur vjen ajo kohë, dhe ne e vrajmë njani tjetërin, e drejtojmë pushtën kundër vllaut, a i kena matin kry, apo mos vjen një kohë ku tranohëm na, e pastaj e drejtojmë armën ndaj vllaut, sepse logjikisht me men në kokë, njeri i shëndosh, me drejtu armën ndaj vllaut nuk bën, së rrok logjika. Pra të arsye sahabë të thënë, në atë kohë, kur vjena e kohë dhe ne u a drejtojmë armën, ne pra, ju me të jonë kushtë të qoftë, sa ta tutën që mos të përjetojnë edhe vetë, va drejtojmë armën vllaut ton,
A kena matë në kry, matë në kokë, pejgamberi alayhi salatu wa salam thot. Në atë kohë, matë e shumicës e njerëzve tërhiqen altë. Pra janë si pa menë, me menë dhe pa menë. Sepse me pasi menë, nuk e drejtën arme dhe me mbytë vlaun. Edhe të me mbytë për një vlefë, për një qështi, për një punë. Me një vlefë shumë të vogël të kësaj dënjaje. Dhe zakonisht, vrasjet kur bëhen bëhen për qështje të thjeshta, ku nuk javlen, jo vetëm marrë deri te vrasja e Zotit mos e dhash, por nuk javlen edhe më prish mes vetë dy musliman. Nuk javlen për atë sene të vogla vriten musliman, derdhen gjak musliman. Derdhen edhe të tjerët, por neve na dhimë gjakut muslimanëve më shumë, sepse ne me derdhen e gjakut muslimanëve kemi frikë se po hopëm xhenetin. Kanonën tjetër mundohëm dhe luftojmë për gjenet, tanë jetën, lodhëm, sakrifikojmë për gjenet, ka më një vepër dhe më një punë që dërdhëm gjakën e muslimanit, me shku në gjehne, me humbat këtët të mirë që kemi bërë, që kemi ndërtu, me decenje dhe tanë jetën tonë, nuk ka vlenë, pra të rësynit të utëm shumë. Sepse gjakën e muslimanit është i shtrejt, shumë i shtrejt, dhe dërdhja tina ka pasoja të randa shumë. Nuk paguhet vetëm me xhehenam, nuk pastrohet lëshë vetëm me zjarr xhehenamit. Është ram derdhë e gjak. Për atë arsye pejgamberi pa ata shumica aty në nuk kanë mend. Dhe s'kan mend sepse nuk e din kush kanë dëmyt dhe pse e myt, për çka? Për ata thot hadithin tjetër alayhi salatu vesselam, pasha Zoti nuk do të bëhet kiameti, nuk do të përfundon kjo dynja përderisa t'ju vjen njerëzve një ditë ku nuk e din ai katili vrasi pse myte atë të mbytur. Nuk e din pse. Jo vetëm kaq, po edhe ai që mbyt nuk e din pse o mbyt. Nuk e din. Nuk e din, pra nuk e din pse a vërtet meritoi. Çaj e vepër që e çoi atë. Me drejtu armën kundër vllaut apo me pru punën vllaut me të vrar, nuk e din e vlen as e vlen. Nuk e din pse. Kërësore ka propunën, më vra, me vra i tjetëri, po edhe ka propunën me vra vlaën e vetë. Dhe asë janë nuk e din realitet, a thue pse e bana këtë vepër. Dhe këndohë të njerëzit, edhe sëtë, pasë të bëjnë atë vepër, a i që ka vdekë ma i ka shku. Po këtë që e gjallë që e ka mbytë, dhe më nalë dhe me pyta të pse, se ata mërmendje që meritoj që e përsënë, që të bënë e shkaktar dhe ja morë jetën, ata mërmenja që ka bërë qatë vepë, sigurisë ka me thani ju, i rralë të shtaj që i cilë thëtë po. Thëtë po, bë kjo punë. Kjo punë bë, po, është bë këtë shumë, se u djergjak. Si të qoftë, pa folë për peshen e madhe që ka dërdhe e gjakut, së është teme madhe, shumë e madhe, më rëndësi. Ne bëna interesën këtë rase, Pejgamberi alayhi salatu wassalam pa na lajmëron dhe para lajmëron se do të jikoha ku derdhë gjak shumë. Dhe këto lufta që kemi përjetuar, kohën e fundit dhe para kësaj na. Dhe shekullin e fundit, para të fundit. Me këto armë të mëdha, me këto lufta të mëdha, sa njerëz, sa mijë dhe qindra mijë miliona njerëz në vrap dhe janë mbyt. Dhe si kurse me mbyt me shkojat apo bubrecat, nuk qen peshë fare, s'ka vleft gjaku i njerëzve, të njerëz. Me një arsye shumë të vogël, i zhduk me mija, mija njerëz, me qindra mija njerëz. Mbyte njerëzit, vrite njerëz, që është me zveti, që është armiqë me armiqë, apo që është lavrasja. Pra, aje që ka cekë pegamir, neve në interesant se ka ndodhë, dhe është duke ndodhë, rëdhë të ndodhë dhe ma shumë. Edhe sa ma shumë qëkoj ma afer kiametit, vrasë dhe mbyqit shtohen ma shumë. Fitnet më dha, i thojnë këty në islam shëriat. Fitnet më dha, sprovat më dha. Allahu na ruaj Arab el Alamin. Për shenja që ka cek pejgamberi alayhi salatu wassalam, që shumë interesante kja, dhe është një prej mrekullive të pejgamberit alayhi salatu wassalam, është më afrua koha me zveti. Më afrua, afruhet koha me zveti. Ne e dim se kjo kohë është 12 orë ditë dhe 12 orë natë. Apo 24 orë krejt dhe dim një që kurtohet verës gjatët. Kryesore ka 24 orë kjo. Dhe ka 12 mujë. Që Allah ka cek edhe në Koran.
إن عدة شهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض موايت تا الله أبو نمري مويبة تا الله أشت الدمضيت prej se ka kriju tokën dhe qijet, pra kohëla është shumë e vjetër. Dhere sa s'pa ndryshojnë 12 muaj për mbesin. Me gjithate, pejgamberi alayhi salatu wa salam për thëtë, nuk do të bëhet kiameti hëta e të kare bu zeman, për dhere sa të afrohet zemani, të afrohet koha me zveti. Edhe bëhet një vit si një muaj, edhe bëhet një muaj si një javë, edhe bëhet një javë si një ditë. Edhe bëhet një ditë si kurse me qele me mishelësit. Dhe bëhet një ditë si një orë dhe bëhet një orë si me qelej me mshelësit. Afrohet zemane, afrohet koha me zvete. Natërësht, djetarve se jam ka interesu kje punë, që dhe me thane e afrohet koha, kurse nanën tjetër janë 12 muaj, ata s'pëbohen 10, ashtë në pëbohen 8 e 6 në shkurtu, pa që ta pëmbesit njëtë, që ne ndojna mestinat vitit këtu. Dhe së shpërësia që ndoj njerës, kërësoria qaj e kohë që ka qenë qaj është, po që ka dhe me thonë pejgamberi me këta alehi selatu, o selam, ulemaja ka dhënë disa mendime se a thu çka ka për qëllim pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Disa kanë thënë se është për qëllim në aspektin kuptimor, në kohën e Isaut dhe në kohën e Mehdiut alaihi salam, kur toka të qetë mirat e veta krejt, të qetë stëlit e veta që ja ka mbjellë Zotin këtë tokë, të qetë bereqetet e veta, dhe njerëzit, krejt njerëzit e dynjas janë të pasër, s'ka fukara, hajnë e pinë e knaqën, i kalojnë jetën, më të lumë tërë që ka kalu dikush në tokë të Zotit prej, fillimit dynjas dherë i fatë. E kalojnë jetën më të lumë tërë. Dhe kanë thanu lemaja, ndoshtë ashtë për qëllim që ajo kohë, sepse njerëzit kër janë të lumë tërë dhe hajnë e pinë, u doket e shkurt një ditë. Po ka lënë shpejt, se njeriu kur është i kënaqur, ka lënë koha shumë shpejt. Po kur është njeriu i mërzitur, edhe një orë i bëhet një ditë, dhe një ditë i bëhet një vit. Pra të arsyja ta që janë vështërsi, janë smut, janë brëngosur, janë shqetësuar, janë për luftra, thonë një natë, po na duket gjatë. Sot kemi qëndru 5-6 ditë, 4-5 ditë, po na ka dukur se kemi qëndru 5-6 muaj, po 5-6 vite. Pra në aspektin kuptimor, kur njeriu i kënaqur, i lumtur jeta e ka lënë se merr vesh. Dhe i do këtë bile shumë shkurt. Ndërsa kur është i vuajtur, i mjerum, ati ka lënë shumë nga dalë. Pra ka thonë, ndoshta është për qëllim kjo. Ndoshta është për qëllim. Aje që ka jemi duke përjetu në e sëtë, se kohë mbetet ajo kohë, por falë Zotit, mjetet e zbuluar anë këtë kohë, që Allah ka dhonë mendje njeri jutë, dhe kitë, me këtë mendje, me këtë tru, njeriu që është frit zëm dhe zbulon teknik dhe teknologji ku në përmjet saj e kalen një distancë, një vjeqare sa me hec, e kalen për një muj, e kalen për një javë, e kalen për një dit, dhe kalen sa me hec një muj dit, e kalen për një orë. Me mjetë të shpejta të qarkullimit, të komunikacionit, të komunikimit të njerëzve. Dhe është e vërtet që e imi dhe përjetuni. Këtë pejgamberi ka dhënë para 1500 vjetë. Ku vesh devja kanë, dhe ka limjeti ma i shpejt. Në tukë, në gjenet, atja ka në barake që pejgamberi ka hypë dhe ka shkue, sa qile më shilësyt pej Mesdul Haramit që dina në Bejtul Maqdis, dhe atja ka li dhe ka shku në altë të Allahu Azza wa Jall. Pa jo është tjetër diçka, ndërsa në këtë dynja, s'ka mjetë ma shpejta, por me gjitha te po japë sinjali se dhe të vjen koha, ku një dhe të levizin shumë shpejt. Dhe të levizin shumë shpejt, dhe ne pomë se dhe të jemi të përjetu. Pra këtu që jemi tu i përjetu nesët, në ka paralemru pejgamberi maherët alehi salatu e selam. Në ka tërgu mëti. Por njerëzit nuk e kanë gjendje me kuptua, po me komunikue, si duhet ato, me komentu, dhe shatëll. Se kanë gjendje me komentu ashtu, që është sëtë realiteti i tyre. Pra të arsye, jenar dhe kanë thanë a thue, që ka do të farqëllimi ka. Por një për i tyre, pra është edhe kjo. Por mund të jetë edhe një gjatë jetër, me qenë realitetë. Zgjatja kohës dhe shkurtimi i sajna. Kur vjen dëgjalli mallkum, Allahu na ruaj prej tij dhe prej shirrit të tij, që do të flasim ne më gjatë për dëgjallin atje, kur flasim për shenjat e mëdha të kiametit. Pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thënë se ai qëndron në tokë 40 ditë. Dita e parë është sa një vit.
Dita 2 sa një muaj, dita 3 sa një javë. Dhe ditët e tjera janë sigurisht ditë e Juve. Sahabët kanë thënë ja Resulullah, sa një vit? Po. E qysh e falin namazin atëherë? Aty në më një herë intereson kryer obligimeve, s'bëhet pa fal. S'bën? Qysh e falin namazin? Pra, kur Perëndin dielli, një vit, në një vit e kena 360 ditë, ka pesë kohë namaz. Dhe namazin e kena me diell, vet me lind diell, me perëndu diell, vet marr diellin zenit e zeval, qysh e caktojmë në kohën për mi fal namazin, që e gale për rrugë sahab, sepse pa namaz nuk bën. Zbën, vjen dëgjallit, qëkon dëgjallit, para dëgjallit, mas dëgjallit, zbën pa namaz. Për ata që kuptojnë dini, nuk bën, për ata arsye pyetjen e parë, e qysh falum na, në atë kohë. Pra, një vit, a vesh 5 kohë me fal? Qatë dhe që linë djelë, tash me pri, dhe, sa të përëndën, me fal akshamin, pa që përëndën ka një vit, na një vit në ashtë aldesim gjysa, jesim pa aksham. Ka thonë, të kadru në ha takdira, i përcaktan një ato, i përcaktan një ato, ditë, namaz e prana t'yne, ditëve dhe i fal një ato, dhe flasin për të magjëmë. Pra, kohë dhe gjallit, pejgamberi për të kohë hëzgatet, Allahu alem. Dhe, si fundi, realiteti kësa i krejtë, Allahu alem, është se koha zgjatë dhe shkurtohet me bereqet. Me bereqet. Dhe bereqeti vjen si mbas gjunaheve dhe sevapeve të njerëzve, si mbas veprave të njerëzve. Sa ma afer Allahu të madhrum, sa ma pak gjunahe dhe mkate, koha jo të ka ma shumë bereqet. Po nën pak, Zotë të tepë shumë bereqet në të. Dhe sa ma shumë gjunahe dhe mkate, dhe sa ma largë Allahut, bereqet ka ma pak. Për atërësia me këqyrë nga kjo këndë, ulemaja tonë, djetarët të tonë, islam, kanë jetu ka 5-60 vite, 60 vite. Dhe dihet kur ka linë dhe dihet kur ka vdekë. Me gjithate, kontributet që kanë bo për qatë kohë të shkurt, nese një gjenerat e plot, nuk mund të bëjmë që ka bo një person. Dhe jo vetëm kaq, por kontributet që kanë bo ai, Monal vesh me i lezu librat e një djetarë për djetarëve të vjetër, nuk mund të shtanë jetën e lemë monal me analizu dhe me zbërti dhe me i shenu ato. Dhe dhe lushe nuk mund është me komentu të ate, se ti e njeri se ajë, do shte atër ma shumë se ajë, por dalime se ati ka shtu zotit bereqetën kohët vete, dhe ti s'ki bereqetën kohë. Në zhjohën me njënës dhe ande pa analizu mirë në nëzë dreka dhe ndë pa i qilë sytë mi për hangur dhe ka fjallë në nëzë darka dhe bërshkej dita. Kalojnë dit dhe kalojnë javët dhe kalojnë mujë dhe vite nuk merë dhesh. S'kem bërë qëtë një kosët. Nuk merë dhesh. Sepse gjënahët e tonë në kanë ngrej, në kanë tërhjek lartë bërë qëtë në kohës tonë. Për atarë suja Allah zë u gjithët. ولو أن أهل القرى من سورة الأعراف ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض سكر سن يرزت تكشن بسوار ذات يكشن توت الله تمغرم مبسو فهذا مزبطو دين دوت يو كشم هابرة تيرة دير إبرتيت بريتيل ذا بيتوكا دوت يكشم زبريتا تيرة برتيت بريسنالتي دوت يكشم زير برتيت بريسبوشتي Edhe kur ka bereqet pe snalti dhe pe sposhti, ti s'ke fukarallok më, s'ke krizmo, dhe tham dal në të kohën e Isaut a.s. atje. Pra që të nëzoti bereqet, edhe njetën tane, në punën tane, por gjunahet e më dha, ne bëjnëjmë se pas bereqet. Punë bojmë, bereqet s'ka. Rezultat i mkateve dhe i gjunaheve tona. Allahu alem. Për shenjën të kiameti që ka cikë pejgamberi alayhi salatu wassalam, që është shumë të mërshme dhe rëndë, është shirku. Shirku, dhe më thanë, në bëzë zotit shaq. Po jo shirku të krishterët dhe evrejt dhe budistat dhe zjarputistat dhe fjetë tjera, ata në kanë shirkë në kohë pejgamberit, para pejgamberit, mas pejgamberit, edhe në besin, deri sot në shirkë dhe deri në gjehenem që kujtë. Po por, qëllimi është të muslimant,
pasi që ka ndryqua Allahu zemrat e tyre me imam, pasi që Allah Azza wa Jall i ka udhëzu, i ka futë në din, ata me gjithate dalin prej dinit islam. Dalë. Jënë dalë disa prej tyre në kodë pejgamerit për pak. Jënë dalë mas pejgamerit për dinit. Me kabile, me thise. Dalin edhe sëtë për dinit njësit. Prej islamit dalë. E adhërojnë, i thujnë veti e musliman, por me djeni, apo pa djeni, del në shirkë, shkojnë të varrezat atje dhe i madhrojnë, ndërtojnë tyrbe dhe kube dhe shtëpia, dhe i madhrojnë dhe i prejnë kurbana, dhe zëtohën e të vdekur, dhe të ta kërkojnë shpëtim, mëshirë, falje, fëmi, shëndet, begati, të mira dënjas, shpëtim në heret. Tana që dohet një dediku Allahot, e dedikojnë të vdekurve. Shirkë! Shtohet shirkë shumë të imeti Muhammed Aleyhi Salatu Veselam. A kjo është pika me ndishme krejt jetën e muslimanit. Sepse njeri ju ka mënsi me tanë në gjënahet, me vdek, por ka gjasë shpëtimi. Mërë qoftë edhe 1% gjasë a shpëtimit. Mërë qoftë edhe mas një kohë gjatë në gjëhnem, me dalë për gjëhnemit. Ka gjasë. Ndërsa me bo, me dek, me shirkë, asë 1.1% apo 0.1% s'ka gjasë me shpëtu, me dalë për gjëhnemit. Kërë për jetë. Edhe sa dush dhe për punë të mira. Është çështja më e ndihshme te ne muslimanët. Pra të arsye Allah Azza wa Jall, krejt pejgamberët e vet, prej Ademit e Nuhit, dhe deti pejgamberion, dhe këtë libra të shajta, e ka dërguar për këtë parim, mu largu pe shirkut, me pas besimin e shëndosh në Allah Azza wa Jall. Se ta ka besimin e shëndosh në Allah Azza wa Jall, ka gjas. Me gjenohë pas gjenohë, me mëkatët më dha dhe të vogla, ka gjas. Me shpëtu. Me shpëtu, me përfshirë rahmeti Zotit, apo se shtash, me vuj dënimi një kohë, qëkur të apë gjatë, por bili bile dikur me dalë apet me gjenë. Ndërsa me dek me shirkë, fënë në shtepën për gjithmonë. Pra ta pejgamberi alayhi salatu wasalam, asë një punë dhe qështje, nuk i ka kushtua rëndësi më të madhe, se sa këti parimi. O, ju njerëz, largajuni besimeve të kota, largajuni shirkët, dhe me thënë shirkën i bëzotit, shëq, adhërën Allahu një të bareke vë talë. Ka thënë pejgamberi alayhi salatu wa salam, la të ku më saatu, hatta të lhaqë qabajle min ummeti bil mushrikin, o hatta të abudu qabajle min ummeti lëvthan, nuk dhe të bëhën të kiameti, për deri sa disa prej kabileve dhe fiseve të imeti tem, dhe të anojnë dhe shkojnë dhe bashkan gjitën me mushrik, me pagant. Dhe nuk dhe të bëhët kiameti deri sa disa prej kabileve të imetit tem të fiseve të adhorojnë dhe i bojnë i badet idhujve dhe potirave dhe busteve. Dhe kje ka ndohë dhe është duke ndohë dhe sëtë. Pra, mështë që ditëni, kur gjeni njerëz të cilët dalin prej dinit islam, së është peshenjave të kiametit dhe i bojnë shirkë zotit. Gjeleshanu, pasë u ka ndryqu zotit zemrat e tyre. Por më të dhimët, ju më që ditë, por më të dhimët taj se dul pe i tirit e ndritë dhe faktikisht po ja mbyll vetë derën e xhenetit dhe po ja hap vetë derën e xhehenamit runa zefjara dhe lalin. Pra ta bënë doa mi avrujt Allah imanin zemra tona, o vlazë. Na të dito zëtë runa ki din zemra tona, ja rabel alimin. Runa ki din se pasuria me madhë. O zëtë runa pe i shirkut, tu e dit dhe tu mos e dit. Me vedije dhe pa vedije me narujt Allah pe i veprave të randa dhe në kërë tyre këti shirku, i cili po përhap ka edhe të imeti pejgamberit alayhi salatu wassalam. Wallahu alem, sallallahu ala sejidra Muhammed. Allahu akbar. Realizoj studio produksioni Krenaria në Prishtinë. Allahu akbar fawqa kaidil mu'tadin.